A dalje dzoj këtu. Po. Okej. Si jeni? Okej, unë po lexoj letrën time. Nuk e kam nisur letrën për 2 sekonda se greku. Pse dua ta fitoj unë shpinë? Nuk po them se e du për të tjerët, ose për me qënë diku me ndru vënd, vetëm se të doja shumë ta fitoja këtë qmim, për me pas një shpitimen dhe të doja shumë më mirë, se do isha shumë më mirë dhe rahat, të kisha një vendin tim. Është dëshira ime më e madhe të jetoj e qetë. Mendoj, nuk them se jam më e mira, aman kam nevojë të kem një jetë më ndryshe dhe shumë të ndryshoj mënyrën e jetesës time. Se mbi të gjitha, pavarësisht si vjen jeta, mendoj se gjëja më e mirë për dikën është të ketë shtëpi. Unë nuk jam shumë e sakt për mesazhe, aman di të shkruaj çfarë mendoj. E di që është dëshira ime, ëndra ime dhe gjithçka që unë dua. Mendoj se duhet të më votoni mua, sepse ju afërsisht tashmë më njihni mirë, domethënë dini shumë për mua, mendoj, po. Dhe si gjithë të tjerët që i kanë familjarët e vet dhe kanë një shtëpi ku s'kan probleme të ndryshme, qera, ndrime shtëpie, pronar të ndryshëm edhe lloj gjërash të ndryshme, mendoj se gjithë njerëzit e meritojnë kur keni mundësi, të gjithë njerëzit e meritojnë që kur kanë mundësi dikush me ndihmu. Unë kam shumë nga njëherë për të treguar, por s'di. Nejse, qështu qështu, ika se kam turp, ju përqafoj. Ashtë mirë? Faleminderit. Faleminderit. Vazhdoj me telefon.